Vëllezër mos me pas me pas dasht Allahu koprracinë, zullumin. Nuk e kish zbrit këtë sheriat të cilin s'e durojnë zullumqarët. Pse nuk e dojnë vëllezër fenë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Plot prej kriminelëve në botë, zullumqarët, madje edhe gjynahqarët. Pse ju vjen e ranë kjo? Se aty shkruan zinaja haram. Shikimi n'grun e huaj haram. Korrupsioni haram, kamata haram, rakia haram, derri haram. Vjedhja e gjysëm dinarit, grimcë dinari pa hak haram. Apo? Kjo vëllezër e rana për ata të sot, a mundesh me paramendu ti gjymës dinari me të thonë haram e ki? Po ai që i ka vjedh 1 miliard euro? A, kam thënë, a, valla, sheriati më shumë i mirë kanë. Jo, vëllezër, ai kam i shfrytëzu qato 1 miliard euro, apo 100 miliard që i ka, me luftu këtë ide. Që duhet pastaj me dhënë hak.